Ka përfunduar rehabilitimi i lumit të Tiranës. Ky është një lajm i mirë veçanërisht për ata banorë që përjetonin përmbytyje çdo vit tek kryetari i bashkisë Serion Veliaj. Ky është një problem që tingëllon si prallë nga kaluara dhe më në fund kemi një sistemim 8.3 km të lumit të Tiranës në një mënyrë totalisht modernizuar nga kafja e Remës deri te kura e Kamzës te kish praktikeri dhe për gjithë ato banor do duhet shqetësohemi për çështje të tjera, por jo më për lumin që na merrte përpara gjatë kohës për mbytjeve. Por jo vetëm kaq, Kryebashkia ku buri të ditur se tashmë ky projekt do të pasurohet edhe me një sër investimesh që do ta bëjë gjithë këtë zonë rekreative për banorët. Sot kemi mbjell vetëm lumin e Tiranës 4000 pem, 20000 shkure 8.5 km shtigje dhe për gjitha ta që janë nga zlyer nga transformimi i bregut jugort li qeni tiranës dhe apsira sportive atje për këmsor, për bicikleta dhe për vrapus, ju them që nuk e një parë gjë akoma, ku qikoni se si do transformohet lumi tiranës në ndoshta hapsiren tjetër më të madhe rekreative për gjithë banorët e tiranës verjore në lagjet 4, 8 edhe 9. Se i përket bulevardi të ri, kryetari i Bashkisë së Tiranës në fjalën e tij theksoi se Tirana me këtë projekt dyfishon shtyllën e saj kurrizore, ndërsa kryeqyteti themelon një lagje të re, e cila do të jetë në gjendje që për 30 vite të ardhshme të mund të akomodojë një numër të madh banorësh. Sot mund themi plotësisht që po themelojmë lagjen e parë ku e gjithë infrastruktura, dhe në fakt ka më shumë punë nën tokë, aty ku jeni ulur, sesa mbi tokë, çfarë mund të shojë syri i Për herë të parë kemi ndërtuar një shtyllë kurrizore, kemi konceptuar të gjitha blloqet në fund të këtij muaji zbardhet PDV-ja e gjithë lagjës Bulevardi 3, që ne besojmë do të shërbejë deri në 100.000 persona në deri në fund të vitit 2050. Kryebashkiaku theksoj se me përfundimin e rrugës Siri Kodra, Bulevardi i ri do të bëhet funksional edhe për makinat dhe i shfrutzuashën për transport. A i bërit të ditur sa ashtu si lumi Tirana edhe bulevardi i ri. Besh me parkun e ri qëndror të përbëjnë hapsirën më të madhe rekreative dhe të gjilë të Tiranës, e kresuar kjo me parkun e madhe të Lichenit.